Afër me kam edhe një bukuroshe tjetër nga struga. Ndoshta e kam për liqenit këtë bukurina prej ajrit, prej ujtit, nuk e di ta pysim vet, e kemi këtu Leonora Jakupin e Strugës, Leonora Ajdari. Leonora, mirë se erdhe në emisionin tim. Mirë se vjen. Prej ku kjo bukuria, nga liqeni, nga ajri, nga uji? Mund t'jetë Struga vetë është qyteti bukur, edhe vajzat si ka mundësi po t'i ketë bukura. Bukura. Po edhe djemët jo si keni të ketë, Jo, si keni të bukur. mirë. Më pëlqen. Leonora, qa ka treg nga ti? Me punë, vazhdimisht, do me thënë. Momentalisht me pregatitje të reja për verën. Pa, sezonin veror. Sezonin veror. Kënë të një projekti? Albumi ri do del për tani për pak ditë mos premtoj ditë të saktë se ne çdo herë dalim gënjeshtar në këtë aspekt, po do del së shpejti. Po çfarë përzgjedhje kanë dhe ke bërë për album? Atëre, me që në për live, do me thënë mbrëmje live, unë përformoj jazz, blues, edhe jam përzgjedhur një blok ose repertor me këngë shqip të vjetra, të cilat janë përpunuar në këtë stil. Edhe janë parapëlqyer deri ku nga publiku, janë mirëpritur mirë dhe pse mos vendosa që të sjell një album me këto këngë. Po më thuj, ç'a publiku ka Struga? Të mrekullueshëm. Të mrekullueshëm. Si e pranon këtë stilin tënd të këngëve? E kanë pranuar mjaft mirë. E kisha shumë me frikë në fillim, po jam tip që marr guximin. E guximshme. Aha, edhe doli mirë. U bo, e hangër dhe. Po ecën. Po ecën. Po bëhet. Leonor, po ke provu rryma tjera të këndosh? Po. Rock. Rock. Rock, po këto nuk e hanë mi bigi. E di se nuk e hanë mi zemër, mi motra i me dashur, shumë mirë e di. Po mu bëjë qypi se sot në emision kam pat prej gjitha rrymave këtu, mysafir. Kështu që i falemnderej edhe njëherë Agim Poshkës, i cili na kry këtë obligim, ja lam ati për dore ta bën këtë organizim, kishëm mbledh prej gjitha rrymave, gjitha zhanreve, edhe vjen mirë që edhe ti e pjesë e emisionit tonë. Të pëlqen rockun, po këndon popullare? Po. Po. Pa ato s'ka, nuk jetojmë. Do me thonë, t'i bimi drejt edhe shkurt është, do me thonë, nëse do që t'arrish aty ku do ti, pa tjetër duhet t'kesh një burim që të qonë drejt asaj. Edhe popullorja është Chelsea kryesor. Chelsea burimit e lekve dasme. Po normalisht se ne duhet veshemi, duhet pagujmë kanë, duhet bëjmë klipet, duhet bëjmë gjëra. Kështu që pa tjetër e kemi të mbjetojmë njeriu kur e ka profesion, se atë dhe në varet, të ardhurat i ka pikë kësaj profesionit, po ama kur e bë për qef unë e kuptoj. I ke ardhurat tjetër kund edhe bën ajo që ta doni. Po tregom si ke halli me frajën me gjëra. E martuar nga 2 vjet. E martuar. Mos më thuaj se edhe në. Jo, akoma jo. Akoma jo. Thuaj, do këndoj një herë. Një do kënaqem pastaj. Po, pastaj. Po si shkoj jeta bashkëpunëtore? Mirë, shumë mirë. Mirë? Në fillim pak i ka ato... Mirë mirë keq? Mirë. Mirë, e pa që poni mirë. Mirë. Ke raportet mira? Shumë. Shumë? A me gjusë gojë? Jo, shumë, e thëmë shumë, e plot gojë, e me të zemë shumë. Po, Strugën e kështë ndru me qytet tjetër? Jo. Jo. Kam jetu për shumë vite në Zvicër. Po. Në Tiranë ca ko, po prapë Strugë ngelet. S'ka me Strugë. Po, qa i pëlqen më shumë Strugës? Qetësia, që nuk mund t'a gjesh në për qytetet tjera. Qetësia. Leonora, a bësh gati t'y bish dalë nga ta të këndosh? Bolë bënë bërë. Se pa kemi me bonesë. Po, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Edhe shikues të nderuar, fshireni Leonorën, ndesh me bukurinë, ndesh me zërin, ndesh me këngën, me gjitha. Ciao Leonor.